Në vim të turit fjallën e kanë qytetarët, kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar me fermerët në vranisht të Korçës, pa mundësia për të shitur prodhimet që për të dytin vit po kalben. Dominimi i tregut për mallrat e importit që hynë pa dogan dhe pa taks, ishin disa nga shqetësimet kryesore të fermerëve. Turpi man, gjuna. Se gjithë të prodhime, kaj të bolqme, kaj cilësore, të shpërdorojnë nga mos interesimi atyre që na drejtojnë, kjo është katastrofë. Rrugët e zgjidhjes kalojnë përmes ndihmës financiare drejt sektorit bujqësor. Gjatë bashkëbisedimit me kryetarin opozitës, fermerët kërkuan lehtësira për bujqësinë si ulje të çmimit të naftës, energjisë elektrike dhe pesticideve. Basha tha se në programin qeverisës të Partisë Demokratike parashikohet rritja e financimit për sektorin e bujqësisë. Unë me 220 bëshës. Duam diçka të ulet kostoja e shpenzimit. Pikërisht naftë. Vendosja e taksës shesht, çfarë ka për qëllim? Qëllimi kryesor ka të rrisë tregun. Se këtu në fshat, përveç taksës tokës, e cila duhet mos kaloj kursesi nivelin e 3500 lekë vjetra, asnjë taksë dhe nuk do t'i merret fshatarit. Prej ditës kryetari opozitës, Lulzim Basha, ka ndërmarrë një tur takimesh me qytetarët në të gjithë vendin, në kuadër të hartimit të programit me të cilin demokratët do prezantohen para shqiptarëve në zgjedhjet e 2017-s.